dorur, etj. Etj. Po li dua të komentojmë pak edhe në minutat që kemi në vazhdim, zhvillimet e tjera që lidhen me zgjedhje dhe këtu e kam fjallën me caktimin e drejtuesve politik të qarqeve në të dyja kampet politike. E nisim pak me Partinë Socialiste, ajo që ka rënësyer se Edi Rama ka zgjedhur në krye si drejtues politik të paktën në shumicën e qarqeve kryetar apo ish kryetar bashkie. Është kjo një zgjedhje e zgjuar Edi Ramën, sikurse kemi dëgjuar komentet gjatë këtyre ditëve? Shiko, Edi Ramës e vetëja mënyrë për të fituar zgjedhjet në kimi reale, në që do të kimi zgjedhje për mendimin time atë që bënë me kodin zgjedhor. Në prap kemi formalitet zgjedhjesh edhe bojkoti kam i bënë në rritet edhe më shumë. Edi Rama nga pikpamja e lojtarit, do të thënë si lojtar tani, që është një lojtar i cili ka edhe vetë topin, është edhe vetë arbitër, ka edhe të dy portat nga mund të shumë e gola. Dhe në këtë kuptim fillon dhe bën nga to. Por, shumë është makiaveliste, të shumë dhe është e zgjuar njërë pëse ka vendosur kërë bashkjarë. Kërë bashkjarë këtë janë partitë më të lidhur me terenit. Një, e dyta, a i mendimin e Sali Berishës, ose të ndimoj në shumë Berishën, do të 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 dhe kërë ligji parë kishim edhe Hersin, për shalë Luciano. Po, tani është hequr. Është hequr dhe Hersin, do sënë, dhe tani të thotë. Ta gjysma të thej lartë, 100 deputet nga gjitha partit, nga të dy dojen të blinduar, dhe kjo pjesa tjetër. Dhe qarë bërë i këtë, këtë ju a deklaroj në asamble dhe ju tha që ta mamusët, si metaforë, ish ministra, ish deputet, disë e të pasuruar, ju do futeni, për ato 4 vende, që është me 16 ose është me 12, 4 vende të këtë janë listën blu për ato 4 vende. Jo për ato, për duhet për 4 vende, që ose mora jo Tiranën, të Tiranën, bilje saj që konë Tiranës të kamar shumë. Dhe, të, dhe thot, aty do e mëroj ata që duha unë, të rinjë që shumë e, e këton, të rinjë që si njofim, thot, mundësisht të edhe mos jenë ata të partijës. Por që i projekton si besnikët e ti? Pikërisht, po pa tjetër, po besnik janë ata sepse ti vendon se do funksionon në vendim, se kemi për shumë shkrime këj portali deputeti që duha të vendë aplikojme të dy dhe të qënë si dhine dhe do në fusit. Se është tja është? Nuk e pretendoj. Po mi pra, unë të pojo thejmë gjithë dhe atyre ka plotën dërgjitar, se, por, e kam nga bindë, sepse edhe kjo është, nuk është futje të mamë mirë në politikë, është futje me emërim, është futje me katapultim. Këta që janë të lista e hapur, mendonë se Edi Rama do të skarcoj, do të heqi qafe disa pre atyre deputetve të njëtër që nuk i do më, apo po mendonë për meritokracinë? Po që meritokracinë? Këtu vedë meritokracinë nuk ka. Do më thonë, kush e meritonë? Le të votojt, kush kam shumë vota, le t'jetë nesër në parlament. Jo, këtu është listat komplet të hapura. Këtu e në listat komplet të hapura. Kush merë në shumë vota, futet në parlament.